E japi djalit t'omlin. Kanjëherë dhe djali mbetet pa t'omël. Shkoj lype shëture. Me të ma jep një t'omël për djalë. Më shtirë. Më në një qaj djalë të për viti së ka kole. Me qa për një kole, më ka shko se më po në shtirë, po. Më shtirë. Kofët i marmi i nxejna n'dirë e lojna djalin. Tu të rritë fëmija, pa shpi, veç një nanë të. Nuk duhet, hargjeq, veç një shpi të bëj një kolëm, ku me qitë djali, ku me flej. Ka në tha me të vetën. Jo, jo, jo. Pa shpi, pa sen. Jo. Po më dhi, anej, po më dhi me djali, pasha zotin e, po ka në e që skrit, e lutna zotit, dhe që o zot, o zot, po qatë djalë. O, kja që një nuk e shërë, pa Nuk shpi. bën, po po të kuptoj, unë e ty amo nuk bën me menu atë sen, okej? Okej, s'bën me menu. S'bën. Nuk bën, nuk bën. Unë jem dalë për zyrë, vëllai se nuk jem dalë për qefi. Bile me pas një kolëm të vetin, djallit. Bile atri që ti djallit, be. Bile mos të shë, mos të shë në të të mjere më me thonë. Dhe shumë është lirë. Sot kemi ardhë te Mus Berisha, një banor i Prishtinës i cili jeton në kushte shumë të rënda. Ai na ka thirrë për me i pa pak ma shumë qysh jeton edhe me na i tregu problemet edhe hallet e veta. Na po shkojmë pe takojmë edhe po shikojmë çfarë gjendje po jeton. Mus, qysh je? A je mirë? Që jo, la. Qysh po kalon? Mirë, po jo. Me shëndet? Po i pështym qështu, që më të? Mus, a po na tregon pak ma shumë? Po, unë jam Mus Për veten Berisha, tane. jetoj nga Prishtina, jam 30 vjet, jetoj me një gru, me një djalë, kushtet janë këgjë të rana, na ka lëshu që kjo një kushëri jam me një shpi, që të shpinë që të, po këtu nuk ka kurgjë, që shumica e shpisë që ka nisë më rënu, më rëzue, nuk kam ndrue, nuk kem kurgjë, që kam një djalë edhe ato e dy tre herë du me që të mjeku, se pa pastërtije, Kushtet shumë të Vloga, rënda. këgjë, vloga, ja ka nisë ndo vena tavoni veç me pik, shtirë ballë. Ti Mus Berisha, do me thonë, je prejardhja jote? Pej Grashtice, jam pe jetoj këtu në Prishtinë. Nuk ki as shpi, as Nuk kam kurgjo, kurgjë, që nuk kam kurgjë, ky pronari ma ka lënë për një kë, nuk e ditë edhe ky për sa, nesër mas nesër, ky më më thonë që dil jashtë, unë është do të me marrë qitë grun, djalin edhe me dalë, dikun se kak se s'kam kurrë. Faleminderit prej ti që ta ka dhonë, po janë kushtet se unë i vizitova edhe paraprakisht edhe Po. i pash dhomat dhe që tash kena mi mi këshyrë edhe Po. për kamerë. Po. Ke realisht tepër rënd, Ranë shumë është. për me na dërgu adresën, do me thonë, ta dërgova lokacion. Të thira dhe thasha Po. më nësh me na Po, dërgu po, po. lokacionin. Po. The çfarë lokacioni, nuk kam Po, as nuk- rrymë, as s'kem nuk kam as rrjet, rrymë, as rrjeti kurgjë, se hiç. hiç, as që bëhet Nuk fjalë. bëhet llava e për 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 internet. Ama më po- preki shumë, do me Nuk thonë, ka rrymë as kurgjë hiç, nuk ka këtu jem S'keni- këtu, s'kem kurgjë hiç, këtë dera kryesore nuk më shelet hiç, po do të më qit diçka dhe se bet më më mshel. Tavoni që ka nisër do kur do më më rrëzue, po do të me djall, me gru me nejt, Ma shumë qutë se me flet, se bet po tut me bura po e në kosh, apo rrëzohet shtëpia. Kushtet janë ekstreme. Shumë mirë. po qysh ja delni, pa Ty rrymë, be- pa... Kur qysh, qysh të ty be me një me një social. po Rryma, më- energjia elektrike është Po- jetike. Po, po ty be me një social po më me qysh të qysh të kush po dhe kush po na nimon, qysh të ka pak ka pak, se shtirë ba. Kur kush tjetër nuk kem tana, kur ka unë nuk muj me punu me punë t'rona se e kom pas në aksident kur jam kanë i vogël. Minat për qenë më ka thonë dhe këtu që nuk muj me bo punë t'rona. Ti na i tregove parzit Po. edhe plakët e tua që Po, i ki, që po, të kanë po, shkaktu po, pi që po. atij aksidenti. Unë që donë më Edhe- jau tregu edhe përmes kamera, Mm. më jau kallzue që nuk... Nështë te barku, nëse Po, dën, nëse unë i që s'po pik problemi, tu janë do me thonë Që- plakët e tua. Mm. Se e kom pas në aksident që që kur jam kon i vogël më ka hy kamioni përmi veç na foka ftyrën nuk ma ka prek, po trupin që 90% e kam pa që nuk më me punu. Kushtet... Tash kena mi hi mrena po, mi kqyr, po për mu ke pak edhe ron, kur the Thash qysh pastroni, edhe ma bone e nxehna Pastroni në të kallzova që qatë po. qatë konë që të bone me Kështë më la diqysh në diell që të më belis pak se be djali më la diqysh mm -hmm. Shtirë ballë Tash kjo e dimri të orë Dru s'kam, shporet s'kam, kurgjë s'kam Po që kjo edhe, edhe u konë njëna prej arsyeve pse na ke thirrë në është po. në qëtë ku Për shkak që dimri po afron, po. tash kena mi hi me kqyr po. pak edhe shpinë. Por më është lirë. Kërkoj falje që po do të jo, me t'i bo do pyetje, po më fal. Mos tani ne. A mujna me hi? Më vjen shlirë, mos u da thesh. Jo, s'ki jo. as ku shkel atë se jo, jo, është është lak, të s'ki ku shkel ti bëtë. Mos u da thesh. Jo, jo, është lak, vllog të në anë, s'ki kurgjë është të që. Qëtu jetoj me gru, me djalin, peshën i paka shumë shpia, që kjo nuk mshelet hiç dera. Që, të të me qitë naj tavolinë diçka këtu, se vetë më mshel. Kushtet në ekstreme, që shpia veç ditë e ditë se ka nisë më qo, tavolinë veç po që ka nisë. që është ekstremisht keq edhe tash dimri po afron. Po. Përveç që s'ki dru, nuk ki asnjë shporet. S'kam kurgjë. Po edhe që është ma e rona është që nuk di qysh jeton edhe nëse dikush ju ndihmon me dru. Mm. Puna e parë prona nuk është e juja. Jo, jo. E dyta që të kushte janë shumë t'rona për po. shkak se tash dimri po afrohet edhe depërton edhe ftofti, i po, ftofti. Është fëmija i vogël. Po. Mi tregoi edhe ilaçet edhe po. udhëzimet e mjekit gruja po. pak parës. Po. Që kanë po, që fëmija me grip edhe po. me një me një periudhë një mujorëshe e keni çu 2-3 herë po, djalin. Po 2-3 herë kena çu te mjek se s'kem ku me lënë të pa pastërti në të nëndë. Smut. Smut, po smut, djalin që peshën e vetë. Apo na tregon ku fleni. Po, urdhno. Që peshën e vetë, që në të në anë, shpije veç e ka nisë, më qarë, do kër do kjo veç ditë e ditë, se që e këto në prish, që që të po flena. Bëllë të thashë, ma shumë po do të më nejtë qutë, se me flej, pej tutë, apo e ndikosh, apo të të shpija, shtiba, që të do, Sa na kanë pru pak ndihmë na kanë dhënë, edhe këtu s'kem ku mi pregadit, s'ka rrymë, problem, shtirë. Ti the, na kanë pru ndihmë, apo s'kem ku mi pregadit? Po, na kanë pru qëto sene, po nuk kem ku mi pregadit, rrymë s'ka, dru s'ka, shporet s'kem. Do më thotë që të flenë, jo? Që të flenë, të të kallzova që ma shumë po do të më nejtë qutë, se me fletë, pej tuti që po e ndikosh, A përzohet, të si të frynë një frymë e vogël, të veç e dënë gjysa që rëmi veç e ka nisë me rau, e. Problem ba, që këtu të ka u që gjamat janë qelë, nuk mshelen hiç, këto është që ka nisë më thy gjysa e zidit, që të për mas ka u që të këshë Kujdes. Që ja ka një sërë kur do më prish të krejt. Fryma po e të në problem po. Të losh. Ndro se po e tëjmë. Për buko me. Shtirë po. A e keni ku pastroheni mus? Mu pastru S'kem ku më pastru. E kem banë në të po. Po e folëm që të... e nxeni ujin, do me thonë verës me ujë të ftohtë. Që të po do të më la me ujë të ftohtë. Qysh po mund në të gjysh? Është i mballë, është i mballë. Vjen keq që po do të me se kërkush prej qefit domethënë nuk jo, del tu, po, po thjesht Unë jem dalë prej zyrë, vëllai se nuk jem dalë prej qefit. Për që ata e di që është e ronë me për ty shumë, po... Li për që djonë, mujtë të shka me bo, se shtirë ballë. Djalin e kishe si drita. Shumë i dashur, shumë i mirë. Inshallah ta ruan Zoti. Inshallah, veç inshallah veç del dikush. Naj bamirës a diçka bile. Po tri sot i djali më një mua. Bile me pas një kolm të vetin, djali. Po shpresoj që ka me u bo diçka për shkak se kushtet jashtëzakonisht t'rona, po përkundër as nuk është e juja kjo. Jo. As Ka zërë që ai ai pronari ka thonë, er do kur do ku me orë, me rëzu, e. E do të marrë të djallë grunë dhe me dalë dikon në sokak, në s'kem ku shkojmë atë tjetërkon. Mos po shpresoj që del diçka dhe po shpresoj që naj njeri me vullnet të mirë dhe ndos me ju ndihmu. Për shkak se sot na e shumica e njerëzve nuk rrinë, domethonë, pa internet. No, e ju jetoni pa energji elektrike, pa asnjë lloj kushti jetësor, domethonë, thelbësor. Po. Edhe po mundoheni me ja dalë qështu. Po mundohemi qështu me qatë dritë, një dritë Edhe është jashtëzakonisht e rëndë, po po shpresoj që... Inshallah. Për mu ke shumë e rëndë edhe djali. Inshallah, del. Se shumë i, i vogël edhe me jetu, domethonë këto kushte. Mu smu aq shpesh mrena. Shpesh. Mrena muj. Mrena muj të shmu 2-3 herë. Edhe që është ma e keqja, pare për ilaçe. Shumë shpesh edhe nuk ja keni... S'ja kena dalë, Allah. Nuk ja keni ble as ilaçe, të më the ma herët. S'ja kena ble as ilaçe, Allah, se E që me ja ble me 100 euro, s'të njeri ku me la më përpara. Me 100 euro social. A mujna m'u ul pak? Po. Se... Me 100 euro social problem ka me qu ma përpara. Ish, po do të ka herë edhe unë të më nejtë ma, veç për qatë jo, më siguru bile veç diçka për të bile, qaj bile mos me ik, se na e qa me bo, po. Edhe për ne është i bë me po djalin tënë, të u rri dita ditës, pa shpi, pa kurgjë, pe tute edhe me dol me lu djali. I na bëra, në i kom pe tute, bë më rëzu shpia. Shtirë bë. E që inshallah, del dikush, bile, bile atë që ti djalit, me pas, bile veç një kolëm, hiç du ma shumë kurgjë, veç me pas një kolëm të vetën që me di që është e veta, kurgjë s'kisha dashtë, ma shumë për kësaj jetë. Uh, unë zakonisht njerëzve, domethonë djemve të ri edhe qa ankohen qështu, i thom punoni. Ty, s'po muj me thonë as a po punon, a mundesh me punu për shkak se ki probleme shëndetësore po. që s'ta mundësojnë me punu. Jo. Edhe nuk mundesh kurqysh me punu, po përkundër që kishe pas probleme shëndetësore, ti prap Edhe pse e ki ndalu me me bo punë krahu, po, prap ke bo punë po, krahu. Po, edhe pse e kum pas. E ke rreziku po, veten tane. Po, është e vërtet. Se mjeku më ka thonë mi 90% ti nuk guxon me bo punë t'rona, po më nëshë që shtu e u do ke me shku pa tjetër, beli për që djallë, më më nuk më siguru, beli një i dore për të, beli. Shtirë ba, Po do është... Ja që me thonë, zor ba. Shumë zor. Po me 100 euro, qysh i ndani ato 100 euro gjatë mujt, a ju ndihmon dikush tjetër, apo... Po Allahun, pas më sot e 100 euro. 100 euro paramendo. S'më bën kurgjë. Rroga mesatare në Kosovë është 350. Edhe tash ti 100 euro rrogë, po menoj social, po. Qato 100 euro? 100 euro tash. I ki për krejt mujin? Për krejt mujin i kam tash. Këtë njerë që më bon, më përpara me të. Po s'ki as që bën se bën nuk dalin kurgjë, sidomos që ka... Tash edhe ku e dim, po janë Edhe ku e dim. Dru nuk ka, shpëret nuk kem. Veç inshallah, hajt, shka bëhet, se shumë shtirë me jetu. Shumë shtirë. Kur dole me na pritë te rruga më the që mm, se pe kom pak t'ronë, kërkoj falje për emocionet, po se më pe kontrolloj veten, për shkak se ke shumë e ronë edhe kur, kur u takum më the. Edhe naj ditë pe shty qështu. Qa do me thonë kjo? Edhe një ditë ty pe shty qështu. Po më ma me tu, me po djallin të rri këtëve, nuk ka ma keq. Shumë shtirë, vallahi. Me po djallin të rri këtëve, tu e di që s'e e veta, tu e di që nesër, mas nesër, më me të thonë, ai pronari del jashtë. Po më ja majt. Po më ja majt. Mos bënu i fort edhe mos harro që çdo sfidë që bëhet në jetë, bëhet për një arsye edhe Zoti. Besoj shumë që ka përgatit sene shumë të mira për ju, edhe mos e me mos i meno ato senet e këqija, mos i meno se Ka me u bo mirë. Po shpresoj shumë edhe e di që ka me u bo mirë, për shkak se ë Zoti ta çon një sfidë, po ka edhe diçka mas asaj sfide. Inshallah, se. Ka edhe diçka të mirë, po shpresoj shumë që ka me dalë edhe dikush sado pak me të ndihmu. Inshallah, vallahi, se Edhe vështirë. pse jo ndoshta edhe me ta ofru një punë që ti mund e bën, që nuk është fizike. Po. Edhe po shpresoj që ka me pas një biznes ose diçka që ta ofron këtë mundësi. Inshallah, mos. Me ja dal diqysh ani pse është rënë, është rënë edhe për ty, më the edhe Po. ma herët. Po. Ë, pe kom shumë zor edhe grun vetë me lanë n'shpi, Po, pse? po tu nëse këtu. Shpia huj mo, tani mo. Shpia huj, nuk ka as çelës, Nuk ka as çelës, kurgjë pe tute. Po, po, naj sen këto, a rrezikohet naj sen, a... Zot mos e bëj, apet mos mu djali, kam ja mojtë, s'ki as kënë thirë, më këtu, pa, pa, pa rrymë, pa kurgjë, shumë shtirë është, shumë shtirë, ekstrem shtirë. Po më në më shtë. Po. Ti ma the një fjalë që më preki shumë. Po. Dera nuk më shelet edhe më Jo. the, kur jam detyru me i punu që ato punë të krahut që Po. të kanë thirrë kryesisht ndërtimtari Po. edhe e, gruja prej frikës me qëndru e vetme në këtë shpi, e ka qitë Po, kauçin e ka para qitë, po, derës, para si derës, bllokadë, po. do me thonë, për shkak se është frikësu Po, me u qëndru friksu, vetë. Po, është e vërtet, kjo gjithë që ato pa e nuk po mund, po diqysh me zër pe shtym, diqysh me qitë që ato të para dere, pe tute, dera s'po mshelet, shumë vështirë, ekstrem vështirë. Zor ba. Do me thonë, ju keni frikë edhe me qëndru në këtë Po. shtëpi për shkak se, sidomos nëse është një femër e vetme, është shumë zor edhe Shumë zor. po më vjen shumë keq. Shumë a- zor, shumë zor. Apo çohemi me na Po. tregu edhe banjën, Po. tualetin, ku i kryni nevojat e Po. juja. Musë, ku pastroheni, ma tregove që nuk keni kushte edhe e nxeni ujin në diell. Në diell, po. Edhe që ashtu do me thonë pastroheni. Qato. Nevojat fiziologjike, Qato tualeti është, po, është ato. Qato, po. më. Qato, po. Ngosh. Qëto po më në me me la kapak do e po më në me të gruja dhe diçka më në me bo e po edhe këto së që me thonë e sen se kjo e veç po pik Mhm, po, po. uji po vjen të të piu problem Këto qa ka mos? Po, këto janë do senet për të në njërit, do janë senet të mija, po nuk i qanë se këto është mëk, vlog, nuk ka kurgjë veç, vlog të në homë, mëk të në homë, mëm të në homë, kurgjë. Nuk e di, shumë rënë edhe, edhe Pa ndryshim. Shihet që vetë sa s'ka ra, do me Kjo thonë veç- se është qenë ka shpi Po, shumë e e mëtë, vjetër. po. Veç ditë e Edhe- ditës është, unë tash du të me nejtë ma shumë qutë, Mhm. Pe tute që bele me mujë që djabli, herë do kur do me Më nuk me qita në sen, se më më në zonë kjo. Trash, Dimri nuk di qysh e pret që sa vite jeni tu jetu në këtë shpi. I të më lojnë që pak muj. Pak muj. Pak Do me muj. thonë dimër këtu s'keni përjetu. Jo, dimri që kjo, dimri po, po shtirë bë. Ishalla nuk e presëm hiç këtu, ki dimër veç. E nëse e presëm, me Tash kjamet. po në men është shtëpi e pabanueshme kjo, që ashtu është shumë vjeçare, shumë e vjetër, Shumë. veç sa s'u shem. Veç sa s'u shem. po. Ë, ndriçim nuk ka, Jo. nuk ka asnjë lloj kushti Kurgjë s'ka jetësor, edhe ju prap jetoni qëto. Plus që është ma e keqja është që Ka shumë rrezik se the edhe po. ka edhe mm, po, brejtës edhe me. Ka me, këto gjithçka që mund me shkaktu edhe kanë shkaktu. Po, edhe probleme po, shëndetësore edhe te fëmija që është smu shumë herë mrena mujit edhe Qashtu është. Shumë herë është mu. Shti ba. Veç sholla. Dena ju amerë dikush, bili Për që djallin e mos të shëve ma që të të ekse. Qysh me thonë, ka mytë. Ma ka mytë e jetu kështu e shumë shtirë. Shumë shtirë. Shtirë. Më thonë. Mos shumë rëndë, ekstrem rëndë edhe është intervista e parë që po më dridhet zoni edhe po kom shumë problem me të parashtru pyetje se është shumë rëndë. Shumë është. Edhe për ty që del me ftyrë, me emër, me mbiemër edhe me tregu problemin tënd, po edhe të njëjtën kohë për mu, me pa një njeri që i ka qëto kushte dhe vazhdon me jetu, domethonë që të se s'ka ku shkon. Ti the edhe naj ditë që të nuk, nuk, nuk i dihet se... Mën me thonë, nesër, po edhe sado që e shtyni këtë prapë është shumë rëndë se po shihen kushtet, po shihet... Ja dita e ditës dhe që të rrëzua, janë me të lanë me nejtë zi saj, ti s'ki çka bën, se nuk i di rrym shpia të rrëzu, ti pa di hap, shtirë ballë. Ajo ka ndihmu, sado pak ndoshta, edhe pse nuk është që po shumë uh, komshi këto, po... Nuk, nuk në ka ndihmu, këna bo, bëli, këna mënu edhe bëli mi thonë, në zgot, bëli një kovë dhe din sa do pak, bëli sa për djolin, edhe më në zgot, po rrym, bëli sa për djolin, edhe qato ku, ku po flen djoli, po, të çdo këshishi në shku, në ka thonë, ju, jo, ju, jo. E këna lanë qështu ju, qështu s'po mund. E qysh mu s'pa rrymë, natën ça bani jo, djali lyp me hangër me pi se për shkak se tash po afron edhe po. dimri edhe normal terrohet pak më herët. Qysh me, me qira, me qa? Me qira, me, dë, me një telefon që të që e ka gruja, me një dritë në ka, ma ka ble një shok i jemi, po edhe ajo po harxhohet, nuk po dënira, as ku me shku me mush tani. E pam dritën atje, po. Po, që do që këtë e ka u, që... Mm -hmm. Shumë shtirë. Mos... Uh... Që kjo ke drita, që ma ka mm -hmm. ble një shok, me qëto po më me me shty sa do pak, po edhe kjo nuk ka që më përmon shumë... Po se s'keni ku me mush. Shumë gjatë nuk kemi ku me mush, mm -hmm. shumë gjatë nuk po nuk po qëndron as kjo. Me dëshira po më me shty me shty. Me ba ditë, beli, me më beli ditën, sa do pak me nej, se në terë, shtirë ba, men të në antë, vllaun të në antë, qomin të në antë, shtirë ba. Mos. Shpresoj që ka me të ndihmu dikush sa do pak. Se ka shumë njerëz që ndoshta i kanë krejt kushtet kanë edhe pare edhe s'kanë ku i qojnë pare. Edhe kanjëherë është mirë, mos me nis njeri veç prej vetës edhe me i kqyr ça po ndodh edhe në do shpi tjera që janë ma, po. ma fell, se fatkeqësisht ka shumë si te qështu. Po sot ti je një prej tyne që Po kërkon ndihmë. Edhe kujt po i drejtohesh? Nuk kisha bo thirrje të gjithkush që e nin që e nin beli diçka sa do pak më ndihmue beli hatri qëti djalit be beli mos të shë mos të shë në Të mjerë më me thonë, në shumë është lirë. Kisha lu gjithkën, për zëtë zotit, më një mue. Për që më ja bo me lëvis një kolëm, ish nuk du kurgjë eshe. Veç du me po që po rrin djali, mirë, rahat. Shtirë, pa. Mos ma the edhe një fjalë që me të kry. Më the nuk po lypi shumë, kur folëm n'telefon. Po. Po the edhe një dhomë, tha, bile mos me pas qita me, edhe po. veç një dhomë, a një diçka që djalë, tha. Veç një Po. s'ka lidhje, veç një dhomë me kon, veç me kon rahat, me, me flet, mos me pas Edhe me ditë që je Veç me ditë që është rahat, bile që këtë djalë. Kurgjë s'kisha dashtë ma shumë prej kësaj jete. Mos me pas dertin që nesër mundet me të dikush edhe me të Po. dil në sokak, se nuk është as shpia Jo. jote. Edhe përkundër që s'është as e jote as kurgjo, ti prap në qito kushte dhe Qëtë kushte, po më mirë, shtë mirë. Më në me shtyja në ajde. Sot e ka shkru Zoti, se s'po të që me thonë. E pse më the, bile t'ish kon e jemja, ndoshta e kisha shty diqysh këtë jetesë të. Po t'ish kon e jemja, ndoshta kisha mënu, po ndoshta edhe s'kisha mujt me bo diçka shumë, po ndoshta diqysh e kisha shtyje. Se se kishe pas që atë tutën Po, që mundesh me dalë në Normal, rrugë, po edhe unë me tutë dhe jam që ditë e ditë sa i mund veç me thonë merre senet e tua dhe deri në sa. Nuk kam ka jam mojë më thonë, veç do të më nejë sa gati. A di sa e rëndë është me thonë, uh, janë qito kushte qito, po t'ish kon e jemja, kisha nejt, e kisha Po. shty me zor Po. diqysh. është tepër e rëndë, edhe më the, merri senet e tua, kur ti realisht nuk po të kurgjo qëto. Qashtu është. Kurgjë s'ka. Qëre jeta ka njëherë, se po du me ta thonë kështu, ë, jeta ka njëherë, din mu konë shumë e keqe, edhe duhet mu bo të fort edhe me ja dalë, me marrë forcën, edhe me ecë përpara, se ka me dalë diçka e mirë, po shpresoj shumë, Inshallah, mos. se dal dikush i mirë. Inshallah, po se s- vështirë po, vëllai, që të edhe me gru, ma shumë po të me kojt, se që me bona, që të po më në që të mi thonë njëri tjetrit, aj se ka më bo diçka mirë, aj se ka më bo diçka mirë. Pa dhe se da lo merë kur gjë, veç inshallah, tash e ma nej, mund me bo diçka. Po gruja, që po them, tash kena me fol pak edhe me ato, po Ajo s'po din që me thonë, edhe ajo, po më në është me thonë, haj se, bëhet mi, bëhet mi, po edhe ajo, ditë e ditës edhe ajo, u lua më për kësaj, për kësaj, për kësaj jetese u lua. Po po më edhe ajo që me të vetën, haj se bëhet, haj se bëhet, po, Nejse, da kur gjë. Po në i fort. Po në shumë i fort, se e kishe një engjëll, edhe djalit ja ken gjitë emrin engjëll. Po, Një engjëll që ka nevojë për juve, edhe mos i meno mo as senet e këqija, as kurgjo, edhe meno që ka me u bo mirë, se kam inshallah, shumë besim që ka me u bo mirë. inshallah. Uh, a mundesh me na u prezentu? Unë jam Albelina Jaha. Mm jena pa rrymë, pa sen. E, kush ka burrin me punu në i kanë, e msheli derën, tutna, me djalë, i msheli derën, tutna, a he naj kush, a ve naj kush, e kam frikën shumë të madhe, shpia të urzue, Plus nuk është e juja. Nuk është e juna, nuk kena ku me marrë, ka, ja ka, që më thonë, një kushëri i burrit, e na ka lanë po sa ku. Nesa mas nesa vjen ka thet lëshoma shpinë, s'tina ku me majt, ku me shku e me thmi të vogël, me thmi të vogël. Unë e dua zot me kush ka shqiptar, me na ndihmu e për një. Veç ta bëj, veç ta bëj kulmin tem, Ku me nejt, po më me qaj djalë se për vete s'e kam gajle. Pa shti, tu të rrit djali, tu të bo pa shpi, shtirë, veç një nanë e din që ka ik një pa shpi e pa sene. Albulin, shumë e rëndë ke qajo që tutesh me nejt vetë. Po, tu, po, ti tu... the, jo natën, se natën burri është, po ditën, ditën e kur burri detyrohet, përkundër shëndetit, me shku me punu, po. ti mundohesh me qitë kauçin përpara derës, për me blloku derën. Po, mos me hi naj kush, e vnoj derën, e kapi kauçin, e, e msheli derën, se nuk mshelet dera. Qashtu, A din, ma qashtu me zor, s'ma je që... Se normal si femër tutesh. Normal tut, na ke po, anë mod ku është... Rrugë me konë tu hecë edhe... Tutesh, edhe qashtu. Me të bëj, bëj rixha, kush më ka mundësi, për një shpi, për rezan e Zotit, të sa nuk di, vështirë bo. Albulena folëm edhe me Musën për faktin që kushtet shumë t'rana edhe po. djali është smu shumë herë mrena muajit. Po, po. Tre katër herë edhe s'keni pas as pare me i ble ilaçet edhe qysh është shnosh djali, qysh uh, a sa e ranë u konë për ty kjo edhe qysh po. ja ke dalë, se është shumë zor. Se vëllain, a dini na te nana me shku me marrë do pare, me sa me ja ble djalit ilaçet, kallzoj edhe burri 4-5 herë u smu djali, a s'kena ku mu la. Edhe ai burri tha kofet i marrmi, i nxejna n'diell, e lajna djalin. Bash ti, o zoti na nimoftë. E ju për veti. Edhe na qashtu për veti, e marrmi kofja, e lajna n'diell, e lomnu edhe na qashtu. Çka? Ki me thonë? Veç për rezan e Zotit ko s'ka sevap. Mama na nimu për një shpi. Veç ta bëj, veç ta bëj, që po thonë, veç ta laj kryt rahat në shpi për qatë djalë. Veç ta bëj kryt, që po thonë, ta bëj një sten, të shpi tem. Nejse mas nejse vjen ai njeri tha të zona, ku me shku na? S'kena ku. Albulin, sa zor pe ki? Shumë shtirë. është një pyetje që po ta bëj kështu, për shkak se unë e di sa zor e ki. Bo Po shtirë. thjesht njerëz nuk s'e kuptojnë. Se për veti kanë krejt kushtet edhe ka njerëz që hala as rrymë, as ujë, as kurgjo nuk keni. As bukën, bukën qysh e përgatit ti Albulin? Ty be... Heq, ti qysh, me, pa rrymë, pa sen. I pash edhe, edhe ushqimin, do më Po. thonë, i pash veç do makarona, do. Po, na ka jep sociali, Mm -hmm. po ku mi, ku mi bo, s'ki ku, as ki plen, as ki shpere, pa rrymë buka nuk bëhet. Kush ka e së vë me më nimue, kush ka Po mundësi. komuna, shteti, a ju ka, a ju ka ndihmu, a keni kërku naj, naj em, qëra ose diçka se për shkak se komuna ka buxhet edhe me i ndihmu edhe njerëzve në thonë, nevojë. A po. keni a keni apliku naj sen apo Kena, po ka thonë nuk mujna. Te komuna kena shku, ka thonë ju, s'mujna. Edhe i thash po na banesë, jam për rezan e Zotit. Tha jo, s'kena. Tash më kap me ta, nuk mujna. Je mbështet me shpatulla pas murit edhe po më vjen shumë keq. Vështirë, valla, tu të rritë fëmija, pa shpi, veç një nanë e të. Ka një herë e la veten keq për bukë, e japi djalit t'omlin, e kret. A dhe në, e ja bleni të omël, e la veten keq, bu, na pa ta pati në të maj. Po haja pa ta pati pak një vjetë e një muj. Zoti na nimoj po që djo, po shtirë. Po shtirë. A ka pas raste ku keni qëndru pa bukë, pa kurgjo? Po, pa bukë, ka njerë dhe djali metet pa tomël. Shkoj lype shëture. Me të ma jep një tomël për djalë, më shtirë. Albulin. gati për veti se kam kole, Veç ta bëj një kole, më ka shka se ma, po më shtirë, po, më shtirë. Shpresoj që ka me u bërë. Inshallah, veç po vim për qaj do të po vim, do të longole. Një vja, ku di bën dy vja. Qka me bo, ka më, qa, ku me lujt? I thash edhe Musës, bëneni shumë të fort edhe po shpresoj që keni me ja dal, se kanjëherë sfidat janë përnime shumë t'rona dhe jeni tu përball me këtë sfidë tepër t'ronë. Veç po shpresoj që del dikush që ndihmon edhe. Veç të bëj një shpia, nuk duhet, harxhe, veç një shpi të bëj një kolëm, ku me qitë djali, ku me flejt. Ka edhe me, me burrin me të më qutë, veç a po shemët shpia, a po rrëzohet, po tut me. Më tha edhe burri, të natën rrina qut me... Po, rrina qut. Edhe tha, flasëm qa me bo. Qka me bo, ka në tha me të vetën. Jo, jo, jo. Pa shpi, pa sen. Jo. Po më dhi, anej, po më dhi me djali, pasha zotin e, po ka njerë e që skrit, e lutna zotit, dhe që o zot, o zot, po qatë djalë, të bëj një shpi, na pa ta pe deki, me të djali, i po fmit e vet. Albulen, për qatë gja t'keqe me ja bo vetës mos e menoni ma as mos e falni. Nuk është diçka që zgjidh probleme, edhe nuk është diçka që është e mirë mu bo. Bëneni të fort, keni shëndetin të paktën ti je e shëndetshme, burri edhe pse pat probleme shëndetësore që ashtu mundohet me punu edhe me ja dali, qysh po bëneni të fort edhe Zoti na nimoftë, unë e thash apet po thom, kush ka shqiptar, kush e sheh qët video, kanë që me bo një shpi, temen, shtirë, ush, apo që edhe këto, u qa krejt shpia, keni po edhe vetë, bajna që ashtu, s'ka boiler ku mu lo, thash, që të diellën e vnojna, e vnojna në diell, ve sa mu lo, me lo djallin. Ka njerë që edhe të nona me dhe ata ngosht, s'ka për veti. S'ti jo, zoti na nimoftë. Albulen bëneni të fort. Faleminderit shumë. Ti me Musan jeni njoftu përmes telefonit. Telefonin, po. Edhe në thyshe njerëz doje, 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 po s'jom do kurrë, hiq. E ke do shumë. shumë. Kena e do që një vjet jena me to, edhe shtirë është mu do për do. Që e du e me to kam thmi. Edhe ti, a e ke ditë në çfarë kushte edhe në çfarë gjendje është? E kam ditë, po e kam dasht. Edhe përkundër krejt kushteve, prapë s'ke dasht, me u nda prej tij, Jo, po... kurrë. Ke thonë, kurgjo mos me pas me hangër, veç me Po, konë veç me to. Edhe Si një ndatë. kurrë hiq as një herë, as nuk e, as me thonë, as nuk e kujtoj, kurrë hiq mu do me to. Bohet mirë, krejt. E don shumë. Shumë e duhe, se me to kam fëmi. Një vjet që tash jena me to. E qa të ka bo mu dashuru te Musa? E, Ti për me të kallzu drejt, është i mirë. Mm, shumë i Është i- sjellshëm. I po. mirë, sjellshëm, krejt. Edhe nuk e ki menën asnjëherë me ja lëshu dorën edhe bravo të Kurrë. koft. Jo, jo. Përkundër krejt sfidave dhe gjendjes tuj ndoshta, ë, e the shumë mirë, ndoshta bëhet mirë. Bëhet mirë. Edhe nëse bëhet mirë, bëhet për dytë, edhe për djalin tash Angelin e vogël që e keni sjellë në jetë. Po. Edhe për mu ke një mesazh shumë i mirë me thonë që përkundër gjithçkaje, ti s'e ke lënë dashnin tonë të jetës, Kurrë hiç. edhe s'ke dasht asesi në asnjë mënyrë mu nda prej tij. Jo, kurrë, jo, jo, se kujtoj me to, se kallaj është mu ndo. Po në kohë se ndoj mu, sa është i mirë. E don shumë. Shumë e du. Edhe bashkë, ku, kam, ku jam shku te spitali, me gjetë djalin në spital, ka nejt te sabah me mue. A jam gjallë, apo dek, a që po bëj. Te spitali ka nejt me mu ka bujt. Dhe që shkoj te shpia, nuk shkoj ke. S'ka lënë vetë as kur e ke jo. sjellë n'jetë djalin. Jo, jo, s'më ka lënë. Dhe që që u bre mu, as nuk hajke, as nuk pejke, pejke me te djali, te one. E qysh ke ai momenti kur erdh n'jetë Angjeli? I mirë, i vogël. I thësha që të kështë kesh, zmut, thësha, o, zot sa i mirë, folsha me veten, i vogël. A u nishe krenare që e ke sjell një krijesë kaq të mirë në jetë. Po, valla, i thësha, mërën atë spitali që u lëshova, nejta, thash, o, zot, o mu sa i mirë, kesh, ke dhe i vogël. Thash nashta është kuka. O kon i vogël. Po ta ke si kuka. Edhe i lejet. Edhe i lejet. Valla, thash ruma. O, sa mirë. po më vjen mirë që uh, arrite edhe pak me buzëqesh, se... Sa e mirë. Qëre, buzëqesh sa ma shumë se të paska hije, edhe keni me buzëqesh, e di që keni me buzëqesh ma shumë. Se ka njerëz të mirë që e qesin dorën në zemër edhe kontribujnë. Inshallah. Për me ia pshtu jetën dikujt se kjo është tepër e ronë. Uh, edhe për zor s'jam dalë. Unë për zot jam, për, për, për zor, për zor, me bo një shpi djalit. Se, ku, shembull, Unë... Kush ka qef me dal me fol për problemet e veta në kamerë? Ku kush? Kush e merr guximin edhe kush kush del prej qefit me fol me emër me mbiemër? Askush. E kam thirr, A kam gjetë Facebook, më ka gjetë mu e të realë Kastratin, nuk e di qa jeshen, ka thonë bëma tokën. Thash unë tokë nuk kam, me pasë një tokë. Unë e marrë edhe shpinë edhe tokën, tha gjo ma një tokë. Tha s'kam. Nuk di, a ka në Kastrati, ka në zërë punëtor të vetë. Mm. Ka thonë në bë një tokën, thash ku me marrë, të kështë ma gjenë dhe farë gjenë e jam, ku me marrë tokën. Si ku e merr. Edhe qështu. Po thom edhe njerë, po që që të hauti djallit të në nimon, për një shpi, të që bëj kulmin tem. Po shpresoj shumë që ka me u bo mirë, bënu e fortë edhe mos meno gjana të këqija mo për, për veten, për e kini, e kini përgjegjësi shumë të madhe se e kini sjell në jetë një, një engjëll të vogël. Edhe parameno sa e ronë për ta ish konë me met pa nonë dhe pa babë. Jeta, qysh e thash edhe ma herët për ime, ka njëherë të mbështet për i muri edhe s'ki çka bën, s'ki ka ik problemeve. Amo, faleminderit që e kini marrë guximin edhe forcën me dalë, Edhe me fol për këto probleme dhe po shpresoj që ka me dalë dikush. Po, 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 pa shpi qa me bo, s'ke ka shka, po më dhimet qaj djalë. Apo ata pet në fakt, po, po më dhimet. Për që ata po thonë bënu e fort, nuk, nuk zgjidh kurgjo tu i bo vetës keq, tu i bo vetës dëm. Nuk zgjidh absolutisht kurgjo, veç a e bën ma keq e ma keq. Ka nërë më thash me vetën, më Jo, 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 a po më kupton, nuk bën këtë sen me thonë. O, kja që një nuk e shërë, nuk, nuk bën, po po të kuptoj, unë e ty amo nuk bën me menu atë sen, okej? Okej, s'bën me menu, s'bën. Nuk bën, nuk bën. Shuj se s'bën me menu, okej? Nuk bën, ngëm. Ato sene nuk menon, ato sene i bën një njeri i lig. Ti nuk je i lig, as burri yt nuk është i lig, okej? Ju jeni të fort edhe keni me ja dal. Po në ne. Inshallah. O Zot. Po shpresoj shumë se media ka fuqi shumë të madhe dhe kanë me dalë njerëz që kanë me pa këtë video. Bënu e fortë dhe senet e këqija as ti as burri yt nuk bëni me menu. Pse? Se e keni një fëmijë të vogël. Nëse, ve, nëse për vete nuk po menoni, menoni për qatë fëmijë. Me lanë jetim. Nuk bën ato kur, kurqysh, okej? A më premton që s'ki me i fol këto sene mo? Jo, kush. Mos fol, okej? Këto gjona, se na shqiptarët jem shumë të mirë edhe, edhe bomi bashkë në kësi raste. Edhe kena me u bo bashkë, edhe kena me të ndihmu. Mos, uh, për fund a e kini mesazh. Mesazhi jem i fundit është. kisha dashtë me i thonë kushdo që ka mundësi, sado pak, s'po lypi shumë, nuk po lypi as harç, as nuk po lypi kurgjë tjetër, nuk po due, veç një dhomë, veç me di që është e jeme, bile mos me pos vllak, mos me pos me, mos me pos kurgjë, që ka kush ka mundësi, ishalla Zoti ja kthen me të mirë, edhe juve faleminderit që keni ardhë, keni bo tanë këtu me ardhë, kushdo që ka mundësi që e nin, bile pak se do më, bile pak mundësi që e nin pak obligim që ka dikush evlad, kisha thonë që Bile sado pak, veç një, një dhomë, hiç kurgjë tjetër, veç një dhomë, me di që po flem rahat, po flem pa brenga, muj me lanë grun shembull, shlirë me nejt n'shpi, qikaq mesazhi jem, s'kisha dashtë ma shumë tjetër, veç qito. Kurgjë tjetër nuk du, hiç, as nuk du harç, as më, kurgjë tjetër, hiç, veç du me pa si e kam kryt rahat. Edhe për mu kjo është shumë e vështirë me, me të bo pytje krejt, po, po Ka një herë zori e thash shumë, shumë mirë e tha zori të shtin ka mas edhe... Zori të shtin ka mas, është mas pare për hir të Allahut, tani zyti bile, hiç për neve bile për që djall me bo bile, sado pak, veç me dit. Se është i pafajshëm po. edhe s'din kurgjo. Bile sado pak, për qito bile me dit që e ka kryt, flen rahat, e shlirë e mirë. Na ju përshëndesim me Muz Berishën edhe Albulenën. Po shpresoj që ka me dalë dikush edhe me i ndihmu sado pak për shkak që kushtet e patë edhe ju vetë që janë shumë t'rana.